Deputetet opozitare akuzojnë Ministrin e Brendshëm për dhënien e statistikave të rreme për kriminalitetin. Në seancën dëgjimore që zgjati për afro 4 orë në Komisionin Parlamentar të Sigurisë Kombëtare, ku në rend të ditës ishte lufta kundër krimit të organizuar, deputeti socialist Ilirgjoni përgënjeshtroi shifrat e dhëna nga Nishani, duke u referuar të dhënave të raporteve kombëtare e ndërkombëtare për gjendjen e kriminalitetit në vend. Ju keni detyrimin ligjor që të raportoni dhe të informoni opinionin publik me realitet dhe jo me shifra të falsifikuara apo të drukuara. Ne ju referuam qëllimisht pasi e dinim që ju dhe përfaqësuesit e majorancës do të abuzonit me faktin që ne e përdorim politikisht. Nuk ka asnjë përfaqësues të opozitës të cilët të mbështesin apo të përkrahin qoftë edhe një element kriminal. Përkundrazi, ne në gjithë të shësim që kemi, duam që ju të forconi punën pikërisht kundër këtyre elementëve kriminal. Por ministri i Brendshëm i ka cilësuar këto akuza si politike dhe i ka këshilluar opozitës të mos jap ngjyrime politike çështjes me impakt të gjerë publik, siç është lufta kundër krimit. Kur dëgjoj deklarata të tilla zyrtare nga individ të veçuar, izoluar padyshim të opozitës, por që flasin emër të opozitës. Se arrestimi i mafiozëve në Vlorë u konsideroka si krimi në majtë shtetit, por me keqardhje ju them shumë sinqerisht dëmton institucionin e opozitës shqiptare. Dëmton institucionin e opozitës shqiptare sepse vlera më e lartë që ka institucioni i opozitës është besueshmëria. Dhe nëse dëmtohet besueshmëria tek institucioni i opozitës, i cili nuk është destinacioni i një force caktuar politike, është vlera, kultura e një vendi, e një sistemi, e një shoqërie. Gjatë seancës në komision, deputetët e majtri sollën në vëmendje vrasjet e bushmende të pasbardhura të deputetit Fatmir Xhindi, gjyqtarit Skërdilajt Konomi, si dhe katër vrasjet e demonstruesve të opozitës më 21 janar të vitit të kaluar përballë kryeministrisë. Ndërsa ministri i Brendshëm Nishani i cilësoi arritjet e strukturave policore si të suksesshme, ku gjatë raportimit vuri disa herë theksi në milionat e eurove që u sekuestrojnë grupeve kriminale. Zoti Nishani foli gjithashtu dhe për strukturën e policisë së shtetit, ku edhe pse pranoj se ajo ishte e fryrë dhe për këtë ishte ngritur dhe një grup pune, rezultate dhe ristrukturimi i saj kishin nevojë për shumë kohë dhe bashkëpunim me organet e tjera rizbatuese.